Hello, hello, Timo. Paruja. Je bëj çfarë? Paruja. Hello, hello, entritin. Hello, dva qinga. Ne mëjt. Hajde, futën e ka një like, shto. Mos pritani. Paruja. Nga ti thëm, tash na vjen volim, na qeli rrumot. Apo mnie ju tam, panik PUBG më. Hello, hello, Panik, panik, entriti. panik. Panik, panik. Valoj bro, me trajt juve. Panik. Qele edhe qo. Na nice, stiku qëtë. Haj, haj, të keni. Enre që boqin. I jo bre në një kojsha. Ta zhjën vonaj. Qëtë. I një të panik. A po, po, për një, Haj, një. haj, të keni. Vo, dezi, mo be bir. Se e kam të da që të kush rruma. Që mu se ka që vajtin. Okej, riu në koshi. Që? Qërë di ma idea. Hajde në hini. Tërë tit. Zërë. Tit tit. Një. Më do këtë po. He? O valja, jeti që kjo rjen goshi. Mirë, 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 që kjo ka. E po në remove që data... Qa është? Trall, birë. Shërëp. Pasvordin i mëjtë. Për vë një mëjdi ma. O, po, po, panik, po, panik. E po të atësë në lo, qëtë, aha, okej. Pasvordi një mëjtë. Na vëse a fost një spam qëto ID-ve, qëto. Qërë ta është nëjtë botë nuk vjenë. Kaja në unën. Qa mund t'ju bom atë nëjtë botë. Ma pra në... Po vërë burë ta pra nëjtë se... Po më lëdhë më panikë. Okej, okay, bënë e duhu njëherë, në fillim. Ta në që dikorë këtë vi ma shumë vetë hapë në skuadë. Duhu njëherë, në fillim. Ko, qërë tash, janë nëse marë mesajët e najtë botit.
Ali vësë jetë hanë, s'kam rumë e shfarë. Jo, për ma një dojë. Shfarë vësë jetë atë që Francë në vëllit. Pas ka që. Ju për që, lartë. Oja të gjojnë të shvolin. Njerë di ma në fillim dus tanë që që voli ma në fund s'pse bën shqip ma i të botin. O veç këto hello e haj këtu sa një të janë anglesht se regullat i shola i kuptoni ta shku shon merë time out. O, ylli. Ju po, mo pa më të një flartë. Falem me shumë ylli për qajnë. Bravo. Ju. Ani. Gosë, këtë lëkje. Prit valja veç edhe në shtatëm. Ani. Gose këtë lëki. Ni. O, Yuli. Falem e shumë bro për një qësish në zinja që shtirë dhe vista. Të dzaj, Venter Dance. Edhe një, dy motora ku falem më shumë bro. Ti atë të imshtu kur që më pulle e o këthej. Tomve. A, i, me këta oda, djema, një këni. Kajt, nëmën. Start, start se edhe një minut like edhe për një sub ku qëta ku marru sot me cid bre snajt buti pa ajtë shnash a ka qënë dhe ku qëtë puja black potri fele me shumë bro për një silver vëllo bre ma se po qa. Qo ka lukot bre? Pëso me t'ka që mas? Tash tash, na t'i tham... Start val, lej! Val, start! Por zotin! Ka të më të vaqë një. Shumë ndekët. Tënë të gipsi, nuk e kom open. Qëtë i bro. GG, a futi start. Welcome to PUBG Mobile. Oh, më bëllë me këta së nëmë po.
Ajde, po t'ja një share live-it. Pas më harru, pas më harru më fut për vete. We will be taking off soon. Be prepared. Sa të muj më qelë. Të farë gjëra për video. Sa të muj më qelë. Po. E jo, nga të në shumë përre. Një të tri orë që të. Smokeri me vavet me din në vëtjetë 2 kill pa unë një kësi një HP gati mos po pikë se dek ta dresi no një Opa, Gigi Ylli e vrojti varrër tërnadon. Halal Ylli. Ylli. Nixi është kë... Ylli. Prej smokirë Gigi për të së këvodhën e Hanuk, rusë smokirën. Nuk prej të rëkë psikopatit GG Ajde like like Ajde në tonë bëtë kam pju GG për maqë Neve së dë Sle Odin edhe sle tigren GG Hajde psikopodja ka mua rrit një morë rësut një vësë dë edhe këto është të qytë një bume Hajde Psikopodja ka orë pësh Ka mu si më shku nëk për të se këvullë edhe ka shku nëk për të se këvullë gjithë Prejtë të rëvolë që imë Prej, unë e galë bonit, GG Qa ta këtë këtë bra? Një forë këtë bje Hello, unë i fatet U farë fati Qa të nësi, unë i fatë nësi Kes ka dhejtë E zërë pa dhejtë Të pak
Kur shajti, ja, kur kur është shajti. Ja, dhe të gudzoj më shah. Kujna? Ja, ka rrës kujna. Po, Allah e... Ja, ka bon... Kuç. Jo, panik. Ta zdi pëse së podel najt boti. Ta të thonë të qka. Mirë. Ua, largo pak, gjustajt. Gjustica që... Që le dhëtë kërë. Pësë të bërë. What the fuck? Mother. Че? Ok. Ej, nëse lipë dhe edhe jarë që kjo djuali mod. Time out. Ja, deko djuali. Pute time out, val. Hello, where the door is. Three months I have not done. Three months. Just 3 months. Must sleep never more. That must sleep. Ne. Hold the ammo. Shmoo bomb mod. Which one is picture did some mod? Pikësho ditë se më dhe dhe ja u qëtë. Hajtë si njerë me njerë. GG për rësot trollin dhe rësot më kërin. Ja, nuk ka më të pullat. Nuk ka më të pas mëjtë. Vesh e kur që naj keros naj Europian me mëjtë. Hajde valë qële tjetërën. Alla ta që qëllin rruma mëjnë mëjtë. GG, uj, vërtërëll. Bro, të hylli. Hylli. Do falë me bro, të kuda që mi qove pohara. O, madafaka. Nuk di ako bro. Në më shtë nëmi më kjerë. Madafaka. O, tornado. Ta që nga idjat për atina vavallit. Tërë dhe gjartë vaqinga, gjithi djema. Erdha idja fill. Ta është të këshim që është pasvordim. Dhe pona. Ta që nga idjat për atina. Futja valin vajcët e përdoj me shru. Nga që hëngër që ke paniko? Qëre? 5 sekunda pëse më re? Visht 5 sekunda familjen, gleq. Hajë së që nash. Okej, ma mirë që pas ke pa. 3, 9 3, 8 E që është 5 sekunda hëngër time out. 5 sekunda për më rrë. Për të po këtajtë me mund. Hajtë të shkujnë një Instagram atë. Mos më bo spam, o bro. Së punale shtë të ljupë mëdë.
Përshëndetje, Miri Kukës. Që 7 sekunda në në time out. Hajde dje ma që ku është pen ID atë, veç juvim kërë presim. Mos më vë star, mo bro. Punoj e që gjithë mërë. Përshëndetje, Miri Kukës. Ai kemi gati mi bo 400 subscribe a Maldima. Bo bo bo. O jo bo. Kjo ai boti ku të lëp shtën kuën mod. Fjalët e njëjta, kjo ti ngjen. Edhe ta fu time out. Së vashë në kërkosh 308 subscribe a GG. Tarë të ashtë dhe pak, bro. Për të presim dhe do veta. Së përdo. Tarë të ashtë birbe. Hajde të pipresim atë që ta që përfojnë. Hajde futja një ka një like dhima. Së më kërë birën. Hajde asë në norma të fortit. Bof morë ma fija birën. I ikë mërë e shmo. Stop, John Sava. U, masku, pas ka morë, blen. Kush? Masku, që ki masku, a Po, njerë. po. Kjo, të në që të në bërë, pa, që të në një. Lenë më rajë një qefë një marë. Ku? Tim në së një. Këti funde. Po, me ata mi mi, hajtë s'po të. Ndej që të. Mon në së kërë. Falë me Sarë erë mon dhe dhe janë dresë pranës për dhe a. pullat, Sarë mon pranës a. Uo, skill i është. O dhe. Pubre. Shqiptarë. Futja start, val. Nalë viti tham. Falë me ligën së të vardi për pullat. Tim jenë tu, okej. Veç, pretë në kënë këmë e prita fëtë ja startë.
Sot më në që pulla, fele më shumë bro. Ma da faka, fele me për subscribe-in që pas e bëm. Fale 8 minuta. Ufa. Ka do një vëq, më të shkoj një fort lakë po të kampin, bre. Se po janë uki. Për të burë, për të rrallë. Se kam liderin. Ka dalë. Start o... E valë. Mos e një dhe njërë të sërë në skemës. Hajde më valë ma shpej se më të ranun. Mira vone. Ku, fort ko ka qartë në qita aty, kur të të start me umër time out. Ti ka lëzlej. Sa është kemi ko gjithë do playerat fort. Këshim kush më dal fitus super pro. Ola zdi hel hel Albanians. Hello. Am nesë thotim. Fëllë me për subscribe-in a nisë, a thotë qim. Po, vërgas. A maj fuert se ti është për këse leoni. Se po, vësët, aj mas shumë t'i kisë shkru. Ta është ti e në tëpë. Sa veta të e, vëse kësë i glitë, së s'ka veta shumë, menjë. O, një plumë. Gjigi që ke maska, ka nuk varë një një me buksa. Gjigi Tornado ka nuk kapon. E ka shku fill finish. Gjigi Tornado. Pse mos ka një zonë i lojës? Dalë që shtu njërë të fërës. Që është du shbirë. Nësë ka një zonë i ljojë që di qo qo bo. Gjigi smokeri.
Oh, ka shku në nëk, për e të valit. Oh, vali që e u ka bo. GG vali, me një këllë. Ja, vjallë e kajtë. Oh, mos e pështë. Një farë gjermoni haker. Oh, këmë të mua shqiptar për shumë. Apo një zonë i ljohës lartë? O, GG Diablo, me 2 kill ca. Hakerim. Shkoj gjustajs finish për e të në të gjiz. Sa dush. GG Vali e vrojt është Diablon. Djalin e vetë. O, Vali, qaj ka bon, thëmë e ertit, GG. A, pas ka lujt, Vali, i kik, bot, shkaj të bon e i tjetër kën, spektate. GG Volja ka nuk BS squad. GG. Ka rrit me nuk edhe të në të gjien. GG e ka këtu përbol të pokon. On të pak. Edhe një trio vaj prej Voljet. GG për Voljen. Kuku i ka terë. O, Voli, ma fasha Allah, ma sokro ka bëna. Qëtu e kost Leodin? Kuku po i trend. GG, Voli. Qëre këta? Haj me det. Që më botash? Të pak? Tenis AFK. Ka, mo. O, që ku i ki valja di shola e ti këqyrë streamin, bre. Me i bume, qëmi. Hyp të shpi, o, bro. Valj. A di, ma se. Ta shtë djerën moderatorët këtu. Gratis bro e ki prej me e kumë kjo.
Ma ne vedi e ma është dhe një poshtë. O, mos i bë pikë vajtë. O, te. Jetë një shola e anë taj mabë, sash. Po më zhdrëpni. Opa. Kljodi, falem e shumë bro për subscribe-in. O, okay, kje që i ka mushë shumë bro. GG për valjë me një më të kilë, ca. Masakrë. Drëzruj për qaj. Haha. I këmëre atje. Du më të kilë sa valli. Valli këthoj për mas bro. Edhe i shenë që ku i kita. Këta s'po shek kam e prej prejmenit. Veq të natë mu i. Qa bëndë me bro, sa me të bro. Të kejtë më të tjenë. Apo më bënë më të mirë. O, që e bjëti. Njera, kur të nalë live streamin të bëjmë më të se të në që së nalën të më gjithë. Hajde vërgjia, është këndi përsh. E mësë më bëndi këto i gara. Qa me bo, shkoj përsh më re. Shkoj përsh, shkoj përsh. Ani... Ani, ani, okej, okay, fitanë. O kry. O, me birë t'i këshu i me dhe qëta t'i këshu që po bënë. Pse s'ma ke pranu në Francën. Bo, pasë të tërë që ojës, t'i kam t'i bi këshyri. Po, po, ka. Heqë sa. Që bre, djema, është ka bëjnë një raport të në të vollë të qitës. Haker. Haker. Të ramët kilë, ca në rumë, ej. O, pra në më dekë pishtina. Amre, valë nubi. Ku po keq ki dekë. Ka, ka. I Allah. Po kesh ka dek. Dhe za kapu. Dej por kesh të thonë pro tash në Non një kosha. Ruju pa ko val. Qur ka për shkall. Te i ko që të pen. Qa dhe bro val qatë të rum. Qa dhe val. O mo. Po bërë po. Qa dhe rumin etë. Në aqë pak ti të qedis të se si do të nalë mikrofonin. Pëse s'një jetë shumë zonë të në shi.
Meghajtatnám, az fejünkrokos. Na, és tudod is kablok úz. Ja, besvart rá a. Társ, és aloha van. Társ, én ID, ID, ma. Trecem toate ca trecem toate pe subscribe-a. GG. Haide de mă. Guess. A street i fele me bro shumë për subscribe-in. Dart. Pas ja. Pa pasvort, pa pasvort. Amazon. Hajde ne më shku me vro Kate. Kate më shku me vro Valin. Vet kilo normal. Nan kilo sa modi ama. Me qa i bën ti? Treqen të të shtatë subscribe, a di ma. Vesh edhe tre subscribe më vyn. Edhe tre mëjtë. Edhe 400 i bojnë të në shi. GG. Pu. Qëso që kësë hajda që që. Në një minutë se kam punë një Instagram. Për një kanë një shka punë një Instagram. Këmë harë me poshore krejtë. Që e ti bosim. So start me jo. O, pa password. Pse ve që këm qit me nën kill ca. Një bo ma let. Mas por ju kon 7, tan që 8, tan që 9. Ma mi pja ullo non. I bani ma easy. Uo pa password o bro. Nimi her do të më thona. Treqen të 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 subscribe a GG. Hek ma aspektejti në valjë. Na që ti shku kick mark spectating. Për bebe në tornado.
Mirë. Pas të 5 vjet, apo GG, kuku. Hada. Ajde për start, stash edhe pak. Tash, Juli, tash. Po po gjithë ruma, edhe në e nëjë scrim, spectate, rëndament. Spo që një pulla heq. Dje 23.000 pulla e kena e morë. Asët 1.000. Ajde be valjë. Uo shumë mod, avala i tërnati nga bo. Qërë fa bosi. O, hajtë në bërti ma. Bëllë të kom qu. Qe, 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 sa shë startim. U, a ka knife. O, valo nuk di. Dikush prit, dikush start, dikush nisja, dikush... Ja, një mom që mend. Hini me mo, hini. Ja, full, ti start di ma. Kush s'ka mujt me një sari. Së, sari, sari. Që në një sërëm. Po për në në një kojësha. O jo për fafashioni. Su kam nara, gjarë dhe dvejt, a gjysë asë hin. Kër ti kam romat e mi, qëllë fashion. Vish fashion këmë qëllë, një live stream. Po nuk... Ku e tën në Gjermani? Treqin më sa, ej. Ku, ku, ej. Lujta. A, bi, du të me dhez notifikacionin ën. Tanë që vjen. Kuku far logo, ej. Qara e burë. O, Tokio, me thëmë sën. A, së mujtë me vërë hajdarin. Ola shkoj në buta prej sistemit GG. S'pas ka mu.
Ka vos për jasë, ka ma vos për këtejt mërdaj. Gigi lënë të busi e vrojë që sa përpora Gucci. Shtot për Gucci. Ka shku ndok për së skuad prej nesës më ndokët. Ju prej krejzit Griseld. GG. Uik. O, shkoj nuk për Tokjes. Griseldi. GG. Rum, bro. Ruma. Qalë kamerë. Që është merë killa fri. Vali. Gjizi për tornadën edhe për valin. Mechanic Hills. Edhe shkoj nuk për e të dhe të volit, GG. Për volin. Ska një që kizoj Lewis, bre. Në live stream. GG voli e ka nuk nisin. Duo vibe. Ka një plumi kjo val. Që është i li vetë haku brej. Ty vetë kanë kodzov më bo piksa. Së kësohë për shkom pasulli. Jo kërë, këndër doku të dhe Gigi për jo kërën. Ka rritë me vro, vaj dokin. Hallo, sa që të a? Që ju ka bo që kë orti me krabi njerë? Mos të folim, ma mirë. Edhe slet të ike edhe shkoj nuk për sistemi, gjithë që sistemi. Edhe shkoj volj për lontit bossit. Gjithë bossi. U më qëtë skopa për atë. A së finishën ty a? O, orti me një drop shot. E ka nuk i sistemi dhe ka bo finisht. I kartë.
Uff, ajë ka qo, e zdo më të kë. A këtu e kemi CBA Florin. I kanë përbol ekipën e Koltërt. Binjo që këllë e Daninjen. Hajde me push Dima, push. So ki rrume pare. Po po ka rruma. Qa po thuni me qeni rrume sallo, kur të fitan rrume sallo me ja që i kjarë. Masim ka me të edhe 100 ocetë dhe. A Dima? Me qenë një rumë sëllo, ku është të fitë në rumin sëllo, er në gëllë, një që i kërë. Gjigi lanë të bosë e ka nuk anakondën. Po, po, veç të e ka thu po. Qërë zvanj. Me qëllë një rumë sëllë, kështë të vita në rumin sëllë, e në gëllë, ja që i kërë. Masë në kameta që to 122 oca. Ta që këshu i blej. Që me korren këto. Gjigi Flore kanë vëra lanë të bosin. Vish për 5 dhe që ta pja fu slivë, se s'po kom nga mi këshu mo. E nga gëllë. A, më zboni kamp. Ja, zboni. Qërë e këto? Qërë shmoni më bo kamp, ej. Ej, cëla mo për, ma mira për rumë solo. Përve San Hokut. Cila mop më e mirë? O, ju është fafashioni? Ani Livek. Jo më vëse se qaj dom kjerën për Livek. Përveç San Hukut. Qfar mopin me qitë e rumin salja? Hello, jo Keri. Po, pa, që shkështu umre. Jo për qëfar Livik, jo jo Livik. Smëni me i ton. Smëni me i ton. Mirë marrë di orë. Po është në pyqen i kërë. Njerë. Gjoj. Ja, du. Sala, sala po thëmëna. Ska më për dy veta. Oce. Mirë a marë. Mirë marë. Po për të tëri më shku të najtë botë, me dhe e zë ato për spin. Bojmë me bojmë, po vish logu në këputë. 50 veta edhe spektetë. Atë jo dhe vicët mirë. Mirë marë, mirë marë. Okej, okej.
Sa va qinga e në qasë po përden po pritaj më doa më këshyrë. Ua sëllë, sëllë, për sëllë e kom fjallën. Mja që kështë të fitë në rumë, mja që kjerën. Jo sëndok, përve sënë hukut. Sëndok izi, jo. Nja... Bro, nuk me mi qëtë sa të ne. Kom qelje ve këbalë. Sa më nalë kemë motë. Por zotën, ku... Sa të kryet... që kjo farë, që kjo rumë ja u spjegaj dhe i herë. Për ata se këta e në loj. Hajde bëni like, i sholle mbo... 10 like kam. A, ne, okej. Ku sa mesazha të erdhën? Familjen. Jo, e sandok. Se vu, hello, ne, bad, wow, se vu. Of, Flori edhe Gigi për LTX qërpat ICO another room LTX dhe ju një Angry Deals a Gigi për këta. O bro mirë ma qëtasht një është spjegoj edhe i her për ata që se nkojnë live stream. Ej! Po, a, ja ko volim. Ej! Po doj me qil një rumë solo, kush të fiton rumin solo, e merë një kërë. Okej? Okay? Një rumë solo këna me qil. O, 300 subscribe, ba. GG, bre. Kush të fiton rumin, mirëmar, mirëmar. Jo, jo, nagel, jo, mirëmar, ma mirë është. Kush të fiton rumin, në vend këm ja që ato kjerën, edhe më mesejqë që doni. Vesh ma që një audin aty, kush e ka fitu. Në alë këshu që apo do të kjo voli. Sigur, 100%, qëre. 100 të cëmë kanë nëjtë. Mirë marë, pra në valej. Kjerë, qëtu. 100 të cëmë kanë nëjtë, ja o qëaj një kjerë. O ju e në gëllë ju. Mirë marë, e keni pak ma zërë. Së s'keni këmë ushtra. Skodar, të në bëjnë 2 orë, 3 orë. Val. Val, ej, qëllë një rumë, sëllë, mirë marë, edhe mëse start, pa të thonë në. Edhe është në bëdë një vajtë këndush. Kushtë të fitën rumën, e ko një kjarë. Me kill message, që do një. Me kill message, falë ljopë. A thu kush ka me fitu rumin? Kush ka me fitu rumin? A thu, o edhe 9 subscribe, 50 vaqinga. Jo besali, o s'kam... U të se për duz. Qaj gjithi, nalë ishpak?
Na, ish pak. Po me vitru unë atë, o edhe 9 subscribe, 52 qinga. 4, 2, 9, 8, 3, 4, 4, paste. Pas me room, solo, kush, na, bësa rova diçka. Kush e fitën koni këtë fripi me jesh, ashtë është të kohën. Kerë, ju këtu e shkruva qështu. Qështu. PVK, qështë me PVK? Aja, ki pas ke qinë onën. Voli. A mërë e valë që në abonë, ta shë tënë këtë tekst. E se shkruja, apet. Kjarë. Në që një simë. Në zëtë, ujë, po, që po bëshit. Po, të shpejt, di, mo. A të qësë ma fisë, a i din këti na bosit. Mere bro, ki vak bëllë në mërë mafën. Për vë vali. Unë i pres edhe dresat mushën një gjarat veta, qështu t'i shka. O, ju. E një gjarë dhe vetë, a, sa të bon, një shtu gjarë dhe vetë, ose. Që, gati jenë. Hajtë të artin të vitu. Pa shalom të qaj. Veq në një mikrofon një lartë dhe. Apo fret pak, o, po, po, dhe në 7 dhe vetë. Gjarë dhe vetë, të ditë në 7 dhe vetë. Ju presë. Shësa se artin të bon. A, pas këtë shkollë dhe në fundë. Këtë që po së vërti bërës, po më të në një me qërë? Vali. O, pas vërti. Idea? Një këtër dë? Bëve, bërë të në të mëndë. Në këtër dë nënë? Bërë? Këtër dë nënë? Falë bërë? Të tre këtër. Të tre këtër? Eli këtër një. Po, edhe i 4, edhe pas vërti vali. Nal... Al... Që kë... Time out... Time out... Time out vali është, pas vërti. Dvoglja. O, dhe sartë vali njerë hiq. Dhe sa të thëmë në. Që i kësa e di pali i botë. Ej, jo bërëri në, kush bën team up nuk ja qaj kjerën. Qëto të adini, kush bën team up? Team up edhe rrinë me të dojnë fund, unë nuk ja qaj kjerën. Mosko, keç koptoni, në tam që naj herë, në që në fund, jo fake, jo naj sen. Vec ata që fitojnë rumin sëllë, mos bëni team up. Team up, qështë multi të njërë të jo.
Ah? Jo, mirë marë. Po s'keni ku më bo kam këtu, për që ta akumësit mirë marë. Edhe lëpën këta. Për ta shumë e i kalëzë i këti, kur me njësë. Orë, rinarë për bro. Edhe ja lëpë mëtë, merë time out. O, Rinard, o, bro. Hisë për taj më dalë. Hajde thërë në ajo shok, ti uvinë thu, hajde se. Okej. Ti map. Oh, what's this water fish? Hmm? Kjo, ja, PC, ja, me televizor hen. Me qka do një hen voli. Se s'ju qënë kjerën. Veç ti ma po zboni qaq. Edhe fiton e rumin. Por kamp, boni sa doni. I really shola se në kërkur spektate. Suha një jetë kja zonë i luës. Na vështë një minutë të shkëdin YouTube është të këshyri qka 395 subscribe a dje ma GG edhe 5 subscribe edhe po bëj kanë 400 edhe me call krejt ajde vitë dhe i betë na di thëm start. Start që tash. Po thom, futja start tash, lirisht. Dhe që i ka hinë një, i ka del një. Dole, o, këna su dole, për shënë këta. Ku, së shumë vete ka ndole, lej. Ku, që i ka dole mreja. Ja futi së RGG. A thu kush ko më kon ai fat bardh se kom vitu rumin ani zime ju Thank you.
Ua. Pse s'po bën më darator, bro? Unë vetë sa jardë i rriti këto. Nuk bën më mod. Me t'jap se shumë sekonda aktiv, bro, shumë. Së gjatë që më thonë, allaj, bro. Po, karu ma. Kjo është një rrugë me UC. Pse ki kjo tanë? Ma bre. Pa shalon së Po, kum bro, ki kone. unë vetë sa jardë i rriti këto. Nuk po, bën më të. shumë që ka bërë të na, blan. Sekonda aktiv, bro, shumë. Si gjatë sa më thonë, Po, allaj, bro. dalë Po, karu ma. Kjo është një rrugë me UC. Në qëra? Pse ki kjo tanë? Një që në të, asë i një që një karë. Pa shalom së kumë ki përë. Asë ka marrë... Që kjo është? Që kjo është, që kjo rrugë është me UC? Mos ka. Bro, lesans është puna modit, këta të adhish. Ku, shërë mërë lu fil këta. Jo, arti. Edhe më bo madhe edhe më shodhë zbën, ashtë. He? Më ka me të glitch për atina. Dhe zakapës. Hajde bete gjoj që të kapën se... Ma në fund, o shqyqyr Allah. Më e kështë që zoni i parashutës, dhe që ta shketëm të ranu. Gjitë që i volje vrojti të niksin. Shre kë, midis arenës, busi. Elca. Gigi për volin. Shumë i trend. Man full, o shi që Allah. Më e që ki zoni i bashkë, si di shtarë që këtëm të anu. Gigi Se për shumë volin, nëse që kë... të nisim. Bro, një ka, një më ka bëjë lëvë, s'kam qa me shumë. O kam i qelë u më atë. Unë e më kërkën që këm kikë. Mondëve me këtë glitch. Po gjysë ose kam post mopën. Na shkëm të që këtë dizda kapës, në që këma ka glitch. Zonin e PUBG-së. Shqyqer, që? Kënë të më të ranu vesht me atë parashut të në kuen. GG. O, jule, GG. Gëzë bë një pik. Kuazot. Më falë, dje ma kur se ka po smopën që u dollë. Se apet ku më qilë rruma me kjerën. Jo, për zotë joj, së ka njëte jo. Hoppa. Vos të kërkosh aty. U brullën. Shefa veni ka ditë kë. Hajde përshkojmë pjapim një check-in lojtarëve. Krejt ka janë. Voli. Kua ki tjetëri. Alex Nubi të i kërpjet. Këse juni. Po përtej më dojnë, valojtë mësë më pëqet pëlluja. End power ghosti.
Qabë këto ka i kam. Inshallah. I ku një dhe zë kapo të bëho flori celi këto a pom qërë e kë në zete paska Ardoniti se në qënë shpija të daj Alte ngoshi edhe kënë shpesh në s'ki dert C4 buni edhe kënë shpesh virusi telebedzoni dhe qëta shë a? Ma shumë ko fitu giveaway asa sa ku më shti asish na ocen PUBG 5 më tërë kreti ku më shti në porët mija Pas mejt, aso, ju, ma shumë pas ashti, në 20 euro i këmë shti. Se i këmë margjit edhe port e numit, pa hiri, 20 euro. Dekë, vëlla. Bingo i rasina Udo thë i shqip ka Ate koresinja apo Lionci Huh What the fuck E qi ti gli qik nina Apo apot Po të qëtë dirë në qëta nejna, po, po, e di këtë gleqë. O, Gjigi, kërë i sini, e ka drillë panë. Tini. Virusi është zona e parë 8 minuta loj Ka kjo dhe gjojza Mikrofoni Ha? Kajt në për pekado e Qudi ku përshen njëhen Në pekado Nal A të boqë këtë tima pa ju E ju? Halo me qëfar Pas në shrodhë u dikan Jo jo bro s'ku mojë da parëm Du t'mi pas Nimi subscribe Edhe 4000 orë Live stream Ose video që e qëtë Du t'mi pas 4000 Unë i kisha po 2000 A kona që të me rumë Po, nëse mund është me në zona një pu Mushën full, valoj se kësha qelë Ka i herë hi i vese me në ikon, qështu Opa, sistemi GG Lutra se limoni a kone fashqen Jo la ton po lipi fashqen po njerë ju Ufa me pos mini edhe Te tix Mirma është thyrjem Opa
Hajde kështu kështu ja çel ja këtu. Çu zhde ke valte? Opa, GG sistemi. Unë për mendimin tam, njerëzit që kanë fituar rumin janë sistemi a që kjo angri doniti për mdoket. Tjertë së një shumë. Kolën një edhe që ki leoniti, që ki buta, ylli, 99% zi. Edhe i telebëdzoni, o deka i, po po s'ka dek. Ah. Bani një like kur zë ka vodi Ndjema ose Vojza Qërë kë Qërë kë Qërë kë më kë Kësa i thujnë Qërë i lazim Po kjo është AFK. Qo e kjo, a e më ciga. Qikje i bjen mu shashtris, që i bjen shashtris, natën. E di Albonim. Shashtris, a që i bjen po qështu. Hello Earth Gaming TV. Çore kjo. Si pas kanë cof morat krejt. Me un bon mod. Ani vrani. O gaming PC, nuk jam unë për gaming PC, bro. Na është hablej në herë, ma... O, e vrati ca yllin. Him bre dhe lokal tim. Hello, jam subi 400, për në me a? A e bo 4... Hello lady, a jam po 400 subscribe a? Shko... Jo? Bo në refresh, nalë du të me e këtë dëgjoj se së një në tash mirë.